ata për çmimet. Pra ato të kategorisë parë, 2 dhe 3. Banane, një herë 2400 lekë. Një banane 2400 lekë? Po, qep, qepa, është një herë 900 lekë. 400 lekë është miron, kilja qepës. 900 lekë e blenke burgu peqinit. Po që e ka përshku për tjetu ke burgu peqinit dhe të qmimet? A, për të moshat gjeljet. Qiko, se kam nënvizuar të të tjera. Thotë, karota, numri 7. 1300 lekë kilja. Karota, me. E, me budala. Ndërgo, cilësia e parë. E kanë rogozhinën afër minimumi sa, 5 km? 500 kg, jalla. 1300 është në burgë. Patatja më 900 lekë në peqinë. Që patatja? Ndërgo që patatja si pas ajasit, njësit frua vendiron, thot, me 300 lekë mërse mirë patatja, 900 e hajnë të të burgë në peqinë. Si mërë, fitra duhani i 1500 lekë, letra duhani 600 lekë më letra. Mërë plekë. Janë ato, këtë ribë a rizlat ma, apo letër të... Në arru me bo një rëta, me të qmim, të moshe, a më që gjeni, pëse qesh? E që konë sa vujtë të mburgu? Konë si mori 1500 lekë konë. Ta fjellin me gjithë delin, vlasis. Ja qëj me gjithë delin, tu në delin, kjo dhe pikos. Një gotë sëko, 1500 lekë. E këptoni sa shumë ka për të bërë në të vëndet i rama. Po, pra ndaj du t'ikin... Në mandatin e ti të dytë. Pra ndaj du t'ikin...